Tharatisu i të mbrëmshëm nga burgu i sigurisë të lartë kishin planifikuar prej kohësh veprimet e tyre ndërsa kanë mundur të sigurojnë edhe futjen e armëve në mjediset e burgut. Këtë deklaroi sot ministri i drejtësisë Nasip Naçë, i cili dha dhe hollësi të Tharatisjes. Në orën 18:33 minuta, personat e mësipërm kanë qenë duke kryer veprimet në klasën e të dënuarve në seksionin e sigurisë së lartë. Në momentin që kanë hyrë në klasë, këta persona kanë qenë të armatosur me dy automatik dhe dy pistoleta. Duke përfituar nga shkelja e skemës së sigurisë së punonjësve të policisë, përgjegjës për garantimin e saj, pasi kanë marrë pengë punonjësit e policisë, kanë mundur të harratisin nga ky institucion. Pasi ka dalë nga zona e sigurisë, regjimi i brendshëm, në kërcënimin e armëve, kanë prerë rrjetën e rrethimit të jashtëm dhe në bashkëpunim me persona tjerë jashtë burgut kanë mundur të largohen. Që për mbrëmjes së djeshme policia dhe njësitë e saj speciale u angazhuan në kapjen e 7 Tharatisëve, 4 prej të cilëve ishin të dënuar me burgim të përjetshëm. I pari Artur Gora u kap që mbrëm, ndërsa 3 të tjerë, Admir Tafili, Fran Marashi dhe Gzim Guri, edhe këta të dënuar me burgim të përjetshëm, u arrestuan sot në një magazin pranë zonës së Prenjasit. Policia ndërkohë po vazhdon kërkimet për 3 të tjerë, 2 prej të cilëve Rezi Haxhiraj dhe Eduard Lula dyshohet të jenë në zonën e malit të Gramozit në pyjet e qafës së qarrit. Ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri bëri thirrje që të vendorzoheshin. I bëri thirrje të 3 arrestuarve, po mbi të gjitha familjarëve dhe miqve të tyre, të bëjnë të mundur dorëzimin e tyre sot. Nesër në vazhdim mund të jetë shumë vonë. Tre persona të tjerë të dyshuar si bashkëpunëtor nga jashtë për artistin e të dënuarve u arrestuan po sot, ndërkohë që në pranga kanë përfunduar dhe 21 punonjës të burgut. Është vendosur arrestimi flagrant si gjithë punonjësve të shërbimit të turnit kur kanë ndodhur ngjarje në burgun Drenov, të cilët me mosveprimet e tyre kanë lejuar arrestimin e këtyre personave të dënuar për vepra të rënda penale. Ministri i Drejtësisë ka shkarkuar në mënyrë të menjëhershme drejtorin e burgut Drenov Genci Postoli, si dhe ka urdhëruar rritjen e nivelit të gatishmërisë në të gjitha burgjet me shërbime të përforcuara për të garantuar sigurinë maksimale dhe rendin në këto institucione. Gjithashtu ka vendosur pezullimin e menjëhershëm të punonjësve të nivelit lart të shërbimit të kontrollit të brendshëm për mungesë profesionalizmi dhe përkushtimi, të cilët me mosveprimet e tyre kanë krijuar terren e mundësi për ngjarje të rënda si ajo ditës djeshme. Nëse foli për një ngjarje serioze, ministri Brendshëm Tahir tha se ndjej krenar për reagimin e policisë dhe bashkëpunimin mes institucioneve. Kjo ishte sigurisht një situatë serioze për policinë e shtetit, por ishte edhe një sprov për policinë e shtetit dhe bashkëpunimin institucional ndërmjet agjensive ligjzbatuese. Dhe unë besoj që kemi arritur një standard të lartë bashkëpunimi, i cili po i jep frytet e para edhe në situata të tilla mjaft kritike. Jam krenar dhe besoj këtë e ndaj edhe në emër të gjithë oficerëve të policisë shtetit dhe punonjësve të policisë shtetit, që pa mbushur 24 orë, arritëm të zbardhim zinxhirin e organizimit sa erratisje, të evidentojmë përgjegjësitë, por edhe të arrestojmë 4 prej 7 të erratisurve kryesorë. Nga nësaj Partia Demokratike në opozite konsiderojnë ngjarjen e mbrëmshme si mjaft të rëndë dhe si një shenjë sipas saj e shëmbjes së shtetit. Partia Demokratike është e shqetësuar dhe kjo ngjarje e rëndë, dhe ne konstatojmë se për fat keq shteti ka pushuar së ekzistuari në dy raste dje. Dhe pikërisht për funksionet më të rëndësishme për të cilat shteti ekziston, për sigurinë dhe rendin publik. Kjo situatë e rënduar e pasigurt dhe vërhimi të krimit të dobësimit të shtetit dhe në çdo drejtim vjen si rezultat i mënyrës së qeverisjes. I menjëhershëm ishte reagimi i ministrit Tahiri. Megjithëse në një situatë të nderë dhe jo pa kritike si kjo, nuk pritit na kujtoi se shteti është shëmbur. Por faktet flasin vetë që po. Shtetin e gjetëm jo të shëmbur, po të shkatruar deri në kockë dhe të inkriminuar deri në qelizë. Por njëkohësisht dua dhe t'i garantoj se shteti është këtu, policia e shtetit është në këmbë për të garantuar jetën, pronën dhe sigurinë publike të çdo qytetari në Republikën e Shqipërisë. Edhe ministri i Drejtësisë Naço foli për një sistem të trashëguar thuajse inekzistent për sa i përket sigurisë në burgje. Ngjarja e ditës djeshme tregoi që sistemi i sigurisë në burgje është një sistem i kalbur, jo profesional, i ndërtuar mbi bazën e emërimeve politike, klienteriste dhe korruptive. Ministri Naço tha se ky sistem do t'i nështrohet një reformimi tërësor.